Edhe 5 do i hedhim fund 16. 10, po, mos e rruje, kena pregatit. 10 doreza, çuna, të tanë dorezat. Dorezat edhe gifti i parë për 3, o çunan. Gifti i parë për 3. Gifti i parë për 3, o çuna. Gifti i parë për 3, o çuna, gifti i parë për 3. Qëcoj, qëcoj. Gifti i parë për 3, o çuna. Gifti i parë për 3, o çuna. Gifti i parë për 3, vetëm për 3, gifti i parë për 3, për 5. Gifti i parë për 3, për 5, o çuna. Allah. Pris një herë treshi, pris një herë treshi. Zefi, prit një herë. Prisni, prisni. Qetësoj, o Rita Zefi, më poshtë. E marë çuna, e marë çuna. Prisni e çuna, prisni, prisni, qetësoj, prisni, qetësoj, vetëm qetësoj, qetësoj, prisni dali edhe herë tresh edhe herë çuna. Me ta ngjem Alex Vishin ërdi. Wow, big man! 5 për 2 o çuna, kush ka më? Janë shumë para ato! Tani, tani! Ua çuna! Tani! O tani, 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 tani! Tani! Tani janë shumë para ato! Tani! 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 Euro! Tani! Tani o SM! Tani! Tani! Futo edhe na një tjetër më burr, tani futo edhe pak më burr, futo edhe na një më burr. Si është loja, Alex, si është loja? What's up, Dubai? Po me të na njani ma shkrym privat si është loja çuna. Faleminderit, vetëm një moni edhe pak Alex. Ah! Si të boni, oh, edhe të tove, me është një të more. Kemi parë. Varu! Se të ba ma zharë, psi ishte të nëpës. Kjeli edhe dorezat të puna, ku të dorezat, i moni pak Aleksin. I moni pak por pak Aleksin, i të dorezat, do çuna, i një dorezat. Wow, pse iku mër burr nga loja mër burr? Pse iku Aleksi nga loja mër çuna? Një moni pak Aleksin mër burr që u bloku, ja myllën. Po ti shi motrën, ja myllën. Një moni pak Aleksin, o çuna. Mos ja leni si të lojë mër, mos ja leni. Okej, okej. Me shif sha motrën, mos ja leni. Mos ja leni më çuna. Re. Mos ja leni më çuna, kena nej dorez, 12.000 veta, mos ja leni pash familjen e çuna, mos ja leni. Mos ja leni o çuna. Mos ja leni. Mos ja leni o çuna, mos ja leni, mos ja leni. Mos ja leni, në që se keni rëp, mos ja leni. Ere pa pule geni. Kujdes një o çuna, kujdes një o çuna më po. Kujdes një mërbu mos e lini, nuk e di se që ato nëdha një mërbu. Nuk e di se që ato nëdha. Unë e bihishi shto lule si ti shiva lulet në bythrë. O çuna, kujdes një mërburë. Je para, jena para xia, jena para çuna. Kujdes më burr na njani, hidhni na i dorezë edhe i herë o çuna. Ja mirë në Aleksit më xia. Gaca e sjerë legeni. So you dead. Fike legenin, pët si i fsha grekun byth. E, more Alex ishe ju mirë live në anë e motër, masazhin afër të shpis më burë. Po ti shi motër. Po çuna faleminderit shumë, rëpte motër. Faleminderit edhe i lule që keni dhënë ju njerëz të mirë. Ju njerëz të mirë çuna, faleminderit me gjithë zemër. Ma bani një screenshot i herë.